armatimin e tyre ja kanë dhënë ushtrisë greke, pra praktikisht kanë luftuar edhe nga pala greke kundër italianëve, një komandant i një prej batalioneve të gjithë Romësiu. Dhe me këto dy batalione, pastaj mbasi ishin menduar shkonin 6, ka 6 u mobilizuan vetëm 2, këto dy batalione u troqën dhe u çuan në rajonin e Shijakut ku u mbajtën të izoluar. Dhe po kaq interesante është shikosh edhe letrën që Mussolini i dërgon Hitlerit, ku i kërkon ndihmë praktikisht për ta nxjerrë nga Belaja edhe turpi që kishte hyrë. Është një faqe gjysmë letër diplomatike dhe në një faqe shajn vetëm shqiptarët. Shqiptarët nuk na ndihmuan, shqiptarët e kanë fajin e dështimit të kësaj fushate ushtarake, na sabotuan në prapavjetje e tjera. Sigurisht që kjo nuk qëndron, sepse sa do të ishin dy batalione përballë tre divizioneve në fazat e para nuk mund të ketë një impakt tillë. Gjithsesi e shikojmë që ka një tendencë shumë të qartë dhe me synime të qarta për sa i përket. Domethënë lufta është përdorur si një pretekst. Lufta si pretekst në momentin e parë, momenti i dytë pastaj vim në vitin 44 me tragjedinë Çame, me genocidin ushtruar ndaj Çamëve, duke shfrytzuar gjoja bashkëpunimin e tyre me gjermanët e kështu me radhë. Domethënë ai ishte preteksti që përdorën grekët në atë kohë. Pra, e filluar luft nga tokë shqiptare, për hirë vërtetës duhet të thënë që qeveria Shefqet Vërlacit në një akt formal e pranoi këtë gjendje lufte pra me Greqin, por mos harrojmë që vendi nuk ishte sovran, pra ishte një vend i cili drejtohej nga tjetër kund, pa marrëdhënet e veta, ndërkohë nuk kishin ambasadë. Madje duhet të thënë që dhe legata e vjetër që pron e bler e shtetit shqiptar që nga koha e mbretit Zog u sekuestrua dhe sot po ashtu përdoret nga qeveria greke. Do të thënë të gjitha ato gjëra që u sekuestruan objekte, pasurë dhe kështu me radhë.